Për të dytën herë brenda një muaji, Izraeli ndërmori mëngjesin e kësaj të martë një sulm ajror ndaj portit të Latakjas në Siri. Lajmi u bë i ditur nga media shtetërore siriane, që nga fillimi i luftës civile në Siri në vitin 2011, në mënyrë të përsëritur Izraeli ka ndërmarrë sulme ajrore ndaj atij vendi me të cilin është në luftë, duke shënjestruar përgjithsisht trupat të qeverisë siriane, forcat të mbështetura nga Irani si dhe luftëtarët e Hezbollah. Rreth orës 3:21 të këtij mëngjesi, armiku i Izrael ndërmori një akt agresioni ajror me disa raketa të nisura nga mesdheu, duke shënjestruar hapësirën ku mbahen kontenierët në portin e Latakjas, bëri të ditur Agjencia Shtetërore e Lajmeve të Sirisë Sana, duke cituar një burim të ushtrisë së atij vendi. Sipas së njëjtës agjenci, sulmi shkaktoi dëme të mëdha materiale, por jo në njerëz.